Policia Gjermane arrestoi të dierën një qytetar me origjinë iraniane të dyshuar për sulme terroriste. 32 vjeçari, emri të cilit nuk është bërë i ditur nga policia, dyshohet se po planifikonte sulme me lëndë kimike. Prokuroria e Düsseldorfit të njoftoi se hetimet nisën pas sinjalizimit të disa shërbimeve sekrete të vendeve të tjera. Hetimet tregojnë se në një prej qyteteve të mëdha gjermane po përgatitej një sulm terrorist islamik. Sipas të dhënave, personi arrestuar po përgatiste një bombë kimike e cila do të sillte pasoja fatale dhe humbjen e shumë jetë njerëzish. Autoritetet gjermane thanë se i arrestuari nuk rezulton të ketë lidhje me strukturat të shërbimeve apo institucioneve të Republikës së Iranit. Verifikimet tregojnë se ai është pjesë e një grupi radikal fetar, por pa lidhje direkte me Tiranën.